Fă fătemele calzone, ia toate fătemele calzone! Vă-i de acum! Toate că poți cu... Ui! Ce-o bumă de ceai ca goar? Tu-i pe punct, hai de grâu, ea e mai mic la munte! Unde, unde, unde? Ce-și mare tu-i pe punct, de ce-a pe punct, de ce ne-o, de ce-s că pe punct? I cum bop po po prisha na pet. Ti per ni op ti tu dosh mi bop tu pas qyre, çau gjith kjo alla kom. O jam prish po in drejtë a pet çysh ke kalu ti? Mir kom kalu jam knaç. Ai rrezita ke mon gjyr? Si jam rrezit se në hotel jam ku nuk jam don dilla të menet. A, shumë mir, po të rekam flok ti pas ke ngjyrë, os? Po se shefim ta po të rinzi zana mirë. A, në mirë, qëfarë ti pëlqenë në ko problem? A, po që është me më qitë diqka me pia në diqka, se jëmë thaë për e rrugës e rrë? Me në herë... Po, ka... A me ta heko ferë? Po, po, heqme, që ma ndu ma tje dhe dushme mi palu tisha. Qëndën? Jo, s'ki një vuj qëndën s'o kam duhet. Në langa? A me ta mu shtë... Rrujë, po, thehësh! U të zu, hajtë se ta ndreqë. A me ta mu është plot? Jo, jo, vizdi në gjyst, bre. Se s'jam shumeq. Ta në gjyst? Po. A, për qaj ju mërë të vongë se pe? Ta në gjyst, a ke thonë dhe në gjyst? Dhe, shqit, hom, qa për mi rrasë fund këto. Ta në gjyst, unë tha në gjyst ta mësha. Po në gjyst ma mëshë pëse e pine. A ta pina pi... pak? Pëse mërë s'ke piti ta ditën a sa që gjithi me pia? Mo, që ta është mon pijet, hajt vesh pak. E pëse se morën e për veti po përdo me pikë të sotë? Nuk përdu. Majmë mojmë. A e knasë dhejte? Jëmë knasë, jëmë të shkri, ketë jëmë të shkri. A ki pranë në shku sot dikon t'ja në isera? Jo të shpija ku me netë. Jo dush me pos planë ti me shku dika. A në shkoj? Ha dhe kap dit me naj shoka me naj dikonin se qëta është vjen shefi i kina do logarimi bua. A shkaj luj sani atë të e kjilë koli me ta shok të mi. Mare, ku du shka? Veç heq mu, veç pisyve heq mu. Shkova pra! Ajt! Shkova! Tuj, zot, o zot, po gubani që je! Shumë gubani je! Ta shë mëre mi fshion e këto, qësh me prit shrejfen unë në këtë gjatje? Që shefi t'i jep t'i 5 euro? Sa mund është me nejtë me 5 euro në PlayStation? O, 3 euro, shef! E, shef, 3 euro, edhe me ato është t'alejtë një euro, 4 euro mësajtë. Hajtë të. Hajtë, shef! O, shef, o, shef, vesh pa! A ma krym një punë në lajtë, se. Qa me krybe? Hajtë me, a ma krym! Po, që më dërë? A me mos, ja. Hajtë me shef krym ma? Hajtë luj PlayStation. O, hajtë, që, që? A për ma pofë grëmën se harrova shefe e dëvla për ngu t'i shkonë më zeshë me zdovës ta mja pri shirkë. A shef, pa të ljumë të nga? Hajtë! Kryjnë e kive që këllu i PlayStation. Hajtë, për stani. Për mu, hajtë. Hajtë. E, burri, kështë të se veç për letra e kom kjo. Ku kozë?